رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله استندرشم ne para një gjumajës që kaloj folëm për armikun e njeriut, i cili tham është ai iblisi mallkuar. Ai është i cili ka filluar luftën me bita Ademit alayhi salatu wassalam, prej të baba jon Ademi alayhi salatu wassalam. Lazer të ndershëm, ne i cekëm në ato hutbe disa cilësi të ati armiku, por sot do të vazhdojmë bi idhnillahi ta'ala me disa cilësi tjera të këti armiku, për shkak se ki armik, Lazer të ndershëm, i ka dy qëllime kryesorë. Qëllimin e par e ka që e ka afatgjat, apo e ka qëllimin pa kufi. Qëllimi afatgjat është që robët e Allahun subhanahu wa ta'ala që të marë dhe t'i qojë në gjahnem, që t'i futje në zjarmi në gjahnemit, si që e cekëm që Allahun subhanahu wa ta'ala ka të regu në Kur'an dhe ka thonë, innama jedru hizbehu li akunu min ashabi sa'ir. Ai e thret partin e vet, ai i thret ato të cilët e pasojnë atë, që ti boje prej pasuesve, prej banorve të zjarrit të xhehenemit. Ki është qëllimi i iblisit afatgjat, dhe ai e ka këtë, që mos t'i lone bita Ademit alayhi salatu wassalam. Asnjëni mos të shkojë në xhennet, por Allahu subhanahu wa ta'ala qoj pengamber dhe zbriti libra që të namëson neve si të adhrojmë Allahun dhe si të futna në gjennetin e ti. Kurse qëllimi i ti afat shkort janë në pika të shumë të vlezër të ndërshëm. Një prej pika e par është aj e ka që robët njerëzit të ishtin me bo shirkë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe kufër dhe të mohojnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Se Allahu subhanahu wa ta'ala në ka tregu në Kur'an thot se shemblu i shejtanit është kur i thot njeriut, thot bën kufër, moja Allahun, bën shirkë, dhe pastaj ai kur të bjen në kufër, kur të bjen në shirkë, a i thotë unë jam larkë teje, unë i frigonë Allah subhanahu wa ta'ala, sa për njerëzive pëse i ka kajtë fëmija të rnatën, e ka marrë dhe e ka qunë në teqe, a nuk është kjo shirkë o vlezër të ndërshëm, sa për njerëzive e cilët kanë pas një të lashë, një sprovë, kanë shku në për gjingji dhe se irbos, ju kanë shkrujt hajmalia të gata dhe të shumëta, e gur të mavit e të kojti të qka tjerë, koka të gjarpin dhe koka të laskrave dhe të sorrave, dhe pasta i kanë bësh shirkë Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe të ajtë të shtih që të i bësh shirkë Allahut subhanahu wa ta'ala, e Allahut subhanahu wa ta'ala në ka të regu se shirkut, ajtë cili bësh shirkë Allahut, mushrikit ja ka bësh haram, gjennetin, zgudzon me hinë gjennetin Allahun subhanahu wa ta'ala. E diti qëllim është i iblisit o vlazër të ndërshëm, është se a i do njerëzit të ishtin në gjunahe dhe në mëkate. Çdo herë ka qef që njerëzit të ishen haram, dhe kini pon sa interesat dhe sa e çuditshme është se njerëzive ju zbukurohet mëkati. Gjunahi i duket shumë i mirë. Keni vërejtë Allah së të ndeshëm, një koncert i muzikës bëhat, ishe njerëzit nuk kanë vend
me blej bileta dhe ku kanë më ul. Një litë tribun fetare bëhat, duhet se disa reklame sa me thirë vlezri me mujnë me prezentuna për tribunat fetare. Lasë të ndërshëm, aji ja zbukuron mëkatet dhe gjunahet që aji mëkat pas mëkatit teri sa mlidhen shumë mëkate dhe e shkatrojnë atë njeri. Pashtu Allah së të ndërshëm prej qëllimit të iblisi që është që njerëzit të ishtin në bidat. Njerëzit të ishtin në bidate. Qka do të thot bidat vëllazër të ndërshëm? Bidat do të thot risi gjon e re që shtihet në fejen Allah subhanahu wa ta'ala. Do të thot që një vepër që se ka bo Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe katër khalifët e ti pas pejgamberit alaihi salatu wasallam që kanë ardhur, a dha ato nuk kanë bo, nëse është një vepër jashtë këtyre, konsiderohet bidat dhe nuk lejohet që ti me atë bidat të adhurosh Allahun subhanahu wa ta'ala. Kjo është bidat, thot Sofiane Theuri, rahimahullah, bidati është thot më i dashur të iblisi se sa gjunahi. Bidati, thot Sofiane Theuri, bidati është më i dashur të iblisi se sa mëkati. Pse ja Sofiane Theuri? A i vazhdon dhe thot, për shkak se a i njeri i cili bën mëkat, bën gjuna, a i e di se ka gabu dhe gërkon tobe të Allahu që Allah t'ja fal. Kurse a i bidat gjiu, a i cili bën bidat, a i thot nuk gërkon tobe të Allahu, nuk gërkon falje të Allahu, për shkak se a i me trunin e vetë, me mendjen e vetë, mendon se Allahun e adhuron, a realitet Allahu nuk ja pranon. Pse pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë me një hadith, Allahu nuk ja pranon veprën e njeriu nëse ne nuk e na urdhëru atë vepër me e bë. Kurse thot njëri prej selefëve, thot më mirë në xhami ta shon një zarb një flak se sa ta shon një bidat. Pse? Thot se si ta shon zjarmin në xhami, që xhami si ka një flaka, thot i miri dhe i keqi kanë me vrapu me shuk atë zjarm. I miri dhe i keqi. Kurse bidatin, mendoj njerëzit, ha, edhe ki po adhuron Allahun, edhe ki po përmend Allahun, edhe ki po bën këtë, por realitet, Allah subhanahu wa ta'ala nuk është i kënaqur o vëllezër të ndershëm. Prej qëllimeve të shejtanit që janë afatshkurte, është që njeriu ti pengon prej adhurimit, prej ibadetit. Po mor para asysh çfarë ibadeti, a prej namazit, a prej zeqatit, a prej sadakas, apo po mor para asysh çfarë do ibadeti. Në kas më një hadith që ka pru për nga mirë i sallallahu alaihi wasallam që na tregon se iblisi, i del në rrugën e muslimanit, i del në rrugën e islamit. Iblisi, i del në rrugën e islamit. Dhe e shesin një njeri, do në me pranu islamin, do në të nështrot Allahut, do në të adhuran Allahun. Iblisi del dhe i thot, a pe pranu në islamin? A e di babën tant? A e di gjishin tant? A e di stërgjishin e stërgjishave tuj? Kush janë kon? Qfar bura janë kon? Qish e le fejen e këtyre? Mos e pranu islamin. Këtë prapa, a e refuzon iblisin dhe pranan islamin. I del në rrugën hijrejatit muslimanit, në rrugën hijretit, njoni ka marrë pjesë, ka marrë rrugën për hijret, mu shpërngur për Allahun subhanahu wa ta'ala, me shku me një toa ku adhurohet Allahu. Dhe i del iblisi, i thot, ku shkon? Pse shkon? Pse e le tokën tënde? Ku e le qillin tënde që ke jetuën në ta? Ku e le tokën tënde të cilën ke jetuën bi ta? Ke po punën tënde, farefisin tënde, ku për shkon? Aja refuzon dhe bën hijret. I del në rrugën e gjihadit, i del mujahidit në rrugë. Thot, ku përshkan? Pse ke marrë këtë rrugë? A e di se ka mundësi vritësh aqe? A e di se ka mundësi aqe nuk gjurë me liblibia dhe kikirika? Thot, ku përshkan? Thot, ti si të vritësh, bas mujve si ti kalon gruja, ta marrë të ndikush gruën të ande, ta marrën pasurin të ande, ti marrën fëmin të ujna për kam. A e thot, refuzon, refuzon, dhe vazhdon rrugën. Kështu do të hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam tregon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do thot iblisi në çdo rrugë del të pengon. Po për fat keq, që sot vëllezër të ndershëm, janë ndihmojnë edhe disa prej xhallarëve iblisit në këtë rrugë.
tentojnë, edhe ata ti ndihmojnë iblisit këtë rrugë, ti begojnë njerëzit në adhurim të Allahut subhanahu wa taala, për këtë kanë thonë ulemon të dinit Allahut subhanahu wa taala, nuk e prishin fejen, për vetë se dy grupe të njerëzit, udhëhecit e këqi dhe hoxhallarët e këqi. Allahu na ruaj. Vëllezër të ndershëm, ne kur të flasna në aspektet e fejes të Allahut, dispozitat dhe rregullat e dinit, ne nuk flasna me na dhon dikush lajke. Ne nuk flasna dikush me na lëvdru. Ne nuk flasna dikush me dhon se ka ndru. Ne nuk flasna dikujt me alaj trunin. Ne nuk flasna dikush me na dhon lëvrata. Nuk flasna dikush me na dhon mirënjohje dhe diploma. Ne flasna me kënaq krijuesin e tokës dhe qiellit. Ne flasna që Allah subhanahu wa taala atë që na ka obligu me flit. Ne zguxojm të flasna prej hamendjes tonë, se kjo është ndalueshme në Islam. Ne zguxojm me fol me epsh, se këtë ke haram. Se Allah subhanahu wa taala na ka ndalu ta pasë me epshin. Por neve në ka urdhru që ta thojmë atë që duhet me thanë. Prej urcisë është të folish në kohën e duhur, momentin e duhur. Lazër të ndërshëm, Allah subhanahu wa taala di që kena në zemra tona. Vëllahi, nëse nuk janë në këto fjalë, që nuk dalin për hirë të Allah subhanahu wa taala, këtë vepër Allahu dhe të na gjuje për ftyra në ditën e kiametit. Edhe që ka bashkë me veprën tonë në gjahenem. Allah i na rujtë. Lazër të ndërshëm, prej qëllimeve të iblisit, është se iblisi e dëmton njerion fizikisht dhe shpirtnisht. Iblisi, shejtani, dëmton fizikisht dhe shpirtnisht. E dini se fizikisht, Allah së të ndërshëm, iblisi ka arta dëmtoje Resulullah sallallahu aleyhi wasallam. Ka marrë një shkëndiz jarmi dhe ka desh që a gjuje për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Shkëndiz jarmi. Ka marrë t'i gjujën ftyrë për nga merit alej salatu wasalam. Por së ne ka arrit ki armik. Dë, iblisi të banë ti në andër, të shofsh andra që të mërzitësh. Sheni andër t'ka vdek baba. Sheni andër ke bondeshje. Sheni andër t'i kurqosh kitë keqë, kitë mërzi, kitë halë, kitë derte. Pse asë ke po një andër. Dhe dhëtë ajë nuk donë edhe në gjumë që ti të jesh i rahatshëm. Iblisi Allah së të ndërshëm të kallë shpijën. Sa shpija janë kallë pa sebe, pa shkak. Odo që iblisi ta kallë edhe shpijën tënde, dhe iblisi Allah së të ndërshëm dënë të dëmëton në momentin e vdekës kur vjen melekul maut. Nuk dënë që të shkosh në ahirat me shahadet, dënë të të mbashtroje, dhe iblisi është që ta banë epilepsin, dhe disa lloja të epilepsis janë Allah zërë të ndërshëm prej shejtanve apo prej e gjinave. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nëmbroje prej kurthave të këti armikut. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nëmbroj shëqrin ton prej kurthave të shejtanit dhe prej kurthave të kurthtarve të njerëzive të këqi. Në pjesën e ditë të khutbës, vazhdojmë me dysa cilësi tjera të këti armikut. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nëmbroje prej këti. Inë alhamdulillahi në ahmeduhu wa nasta'inu wa nasta'gfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله عزت ندرشم سيرسيا كتي أرميكو تانشتا بري أديت كورت ليندش بري بارك تنانس أيشت أرميكو يات بيغامري عليه الصلاة والسلام نكت رغومني حديث ثد نكا asë një birë prej bive të Ademit që kur të lindja atë ditë që nuk e ngacmon shejtoni. Shejtoni, atë ditë kur të lindja fëmija prej barkit të nënës, prej atë ditë shejtoni i mshon dhe i thot ke punë me mu. Shumica njerëzive mendojnë se kur të kanë fëmija, kanë se donë me pije kur del prej barkit të nënës. Nuk është e vërtejat. Nuk është e vërtejat. Për shkak se fëmija del vla sot në dorë të mjekesheve. Del sot në spalno, del në krevet e ka 700 euro, ka ku në borkin e nonës ngush, ja është dasht me kojtë borkin e nonës, kur u shqej prej gjakut dhe kërthizës të nonës, ja kur, a i ka do në dunjo i zut me kojtë, ka bo gjonë 2 metre, 2 shijakin, me mondavsh, me kejtë mirat, me lojna, me qumsh, me krejt, për kundrazi a i kanë, dhe të thëtë që iblisi ja ebë një shenë, presët e tane, je armiku jem dhe ke punë me mu. Fërvecë Isën alayhi salatu wasalam, dhe disa prej ulemave ka thonë dhe këtë pejgamber të Allahut s'ka guxuar shejtani me i prek, me i dëmtu. Po ashtu prej cilësive të këtij armikut është se ki armik të urdhëron të ndryshosh krijesën e Allahut subhanahu wa taala.
الله سبحانه وتعالى في القرآن ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. الله na tregon për këtë iblis që ka thonë do t'i urdhroj, do t'i urdhroj që ato të ndrojnë krijesën e Allahut subhanahu wa taala. A nuk është e vërtetë Allah të ndarshëm se sot njerëzit e ndryshojnë krijesën që i ka kriju Allahu subhanahu wa taala? A nuk është e vërtetë? Është e vërtet. Sa meshkuj janë bo femra sot? Ato prap meshkuj janë, sa Allah i ka kriju meshkuj, si ka kriju femra. Shkon bon operacion dhe gjunohi shkrijat, kuptan e pragradit vetën e vetë për gjahnem, prej femën do mu bo mashkull, prej mashkull do mu bo femën. Dhe kjo që e dron, atë krijim që e ka kriju Allah subhanahu wa taala. A nuk është e vërtet dhe çuditshme ne kur ti shihim na do djem të ri, të cilët tentojnë dhe mendojnë të pesojnë evropian, i kanë marrë vjet lat. Ka marrë ftyrën mashkulli. S'po i thon burr se burri se marr ftyrën. Mashkulli ka marrë ftyrën, nuk ka po viran. Allah subhanahu wa taala ka ndaluar për famran, gjinin, femrore që ti ekën vetë dhe ta marrën ftyrën, për vetë se ka thënë nëse ka kime sikur kimet e mashkullit, ato meshkujt kanë zonë ti marrën, du në bon matë heshëm. E shë tjetërin të udhëtu në flutërime, bitë e muslimanve i ka rrujt cëllë mashkullit 2 metra e kom. Pa turp pa mare. Do të thot kja që e pasojnë në shejtanin e vllazër të ndershëm. Ato tentojnë të bëhen në krijesa tjera. Kja është që janë t'ja plotësue shejtanit dhe shkojnë. Dhe kur të dëgjojsh këto, dje se ki mësusi i ti është iblisi i mallkuar Allah të ndershëm. Dhe cilësin e fundit, do thot për këtë hutbe, është se iblisi e ka cilësi të vetë që të hanë me të majtën dhe të pi me të majtën, të jep me të majtën, të merë me të majtën. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thotë, letë hajët njëni prejush me dorën e djathtë, dhe letë pi me dorën e djathtë, dhe letë merë me dorën e djathtë, dhe letë jep me dorën e djathtë. Fa inë në shejtan, për shkak se shejtani e akull bishimali, shejtani thotë hanë me të majtën e ti, o eshra bishimali dhe pi me të majtën e ti, o ju ati bishimali, jep me të majtën, o e akull bishimali dhe aj ashtë që jep dhe merë me të majtën. Hadithi ashtë i vërtet që transmeton Ebu Daudi o vlezër të ndershëm. Do të thotë që të kena kujdes edhe ty je në kombimore, apje në lokalin tanë, ta zga dorën dikush me adhon kusurin, apo me jep me të majtën, ti kreje dorën. Të risat atë të thuj, mere me të djathëtën, se kështu në kam supe nga meri a.s. Hynë sofer, hynë restorant, e shef lavë jetë që pi me të majtën, apo ha me të majtën, përkujtu e dhe mos se iblisi malkum, ha me të majtën, mërë me të majtën, lazër të ndërshëm, shumica e njërës dhëtë smuj me hongër me të djathëtën, ka ndodh një ndodhje në kone për nga meri a.s. E ka po për nga meri s.a.s. një njëri duke hongër me të majtën, thot ha me të djathë, thot smuj, rejnë se mundët, thot për nga meri a.s. kur më smushe. Ju ka paralizu duora. Tona, a mu i ke me hongër me djathën, a? Mu ish me hongër, kur të paralizot. Do thot, ke mundësi që të mësosh. Lusëm Allah subhanahu wa taala që Allah të na ruje për këti armikut. Lusëm Allah subhanahu wa taala që Allah të na dëshëron imanin dhe islamin zemra tona. Lusëm Allah subhanahu wa taala që Allah të na dëshëron veprat e mira në zemra tona. Lusëm Allah subhanahu wa taala që Allah të ndihmon muslimanëve kudo që janë. Allah kombat që forcon dhe me fitore inshallah sa më shpejt ti gëzon. Lusëm Allah subhanahu wa taala që Allah të na e çelë syt e zemrës, ta shohim hakin dhe të vërtetën me syt e zemrës, të na bën Allah subhanahu wa taala prej atyre të cilët i nënshtrohen الله سبحانه وتعالى وأقيم الصلاة الله والله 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 الله